Jemi në platformën Albas e Libër, të gjithë tekstet shkollore të digitalizuara. Vazhdoj me diturin natyre, klasa e parë, faqa 88. Sot jemi në tematikën tingulli, tema, burimet e tingujve. Në faqen tuaj të librit, do të keni një veprimtari të cilën ju do të organizoni me mësuesen në klasën tuaj. Çfarë duhet? Një mjedis i jashtëm dhe lapsat ose stilolapsat. Këto janë mjetet e punës për këtë orë. Hapi i parë, dilni jashtë, gjej një vend të mirë për të ulur dhe qëndro në heshtje. Hapi i dytë, vazhdo të qëndrosh në heshtje, çfarë dëgjon? Hapi i tretë, a e di se çfarë e prodhon se cilin nga tinguj që dëgjon? Hapi i katërt, kur të kesh dëgjuar 4 tinguj të ndryshëm, tregoja mësueses a mësuesit. Kthehu në klasë, emërtoj tinguj që dëgjove. Si do të veprojmë në këtë rast? Mësuesja ka zgjedhur një mjedis për të dëgjuar disa tinguj. Atëherë, të shohim si do të veprojmë për të ndjekur hapat që ne i pamë në libër. Mësuesja ka organizuar një mënyrë. Ju mund të organizoni mënyrën tuaj në fletore tuaja të shënimeve. Pasi dëgjuam videon dhe tingujt në të, ne hapim materialin për të parë se si duhet të organizojmë tani veprimtarinë tonë. Shohim me kujdes. Dëgjojmë e shënojmë. Hapi i parë ishte të dëgjonim. Në hapin e dytë ne duhet të shënonim. Çfarë do të shënojmë? Ne do të shënojmë çfarë dëgjojmë. Dëgjuam zhurmat e makinave. Zhurmën e motorit. Dëgjuam cicërimat e zogjve. Dëgjuam zërat e njerëzve. Dëgjuam borit e makinave. Këto ishin ato tinguj që dëgjuam në videon tonë. Ju mund të dëgjoni tinguj të tjerë në mjedisin e shkollës apo në mjedisin tuaj të shtëpisë. Atëherë, çfarë e prodhon se cilin nga tinguj që dëgjojmë? Një nga hapat e radhës ishte të zbulonin cilët ishin ata që prodhonin tinguj. I shohim e radhë. Makinat, motorët, pajisjet, kapshët, njerëzit. Pikërisht, këto janë disa nga ato që prodhuan tinguj. Kishim motorin, që është një mjet, i cili prodhon tingull, kur ndizet. Po ashtu, kemi borit të makinave, të bicikletave, të motorve, apo dhe borit të tjera. Kemi njerëzit kur flasin, dhe ju me shokun, me shoqen kur flisni. Kemi cicërimat e zogjve, apo dhe të kafshëve të tjera që lëshojnë tinguj. Kemi makinat. Pra, në këtë mënyrë, ne zbuluam se cilët prodhuan tinguj që dëgjuam në videon e parë. Vazhdojmë? Çfarë është burimi i tingullit? Ky është qëllimi i këtij mësimi, të zbulojmë çfarë është burimi i tingullit. Shohim figura të ndryshme të cilat na bëjnë të kuptojmë se kemi disa burime tingujsh të ndryshëm. Burimi i tingullit është vendi ose sendi prej nga vijë në tingujt.
Si ta kuptojmë këtë? Kemi një djalë me një fshesë korrenti. Kemi dëgjuar zhurmën dhe ju në shtëpi. Atëherë fshesa e korrentit është burimi I tingullit. Ky qenka një send, I cili prodhon tingullin. Kemi dallgët e detit. Keni qenë në plazh, keni dëgjuar zhurmën dhe tingujt që lëshon deti, sidomos kur është me dallg. Atëherë ky është një vend që prodhon tinguj. Ktu kemi një vajzë që I bie lodrës së saj. Përsëri, ky është një send prej nga vin tingujt. Tingujt, burimet e tingujve mund të jenë të ndryshëm. Të shohim si mund t'i klasifikojmë burimet e tingujve. Atëherë, ne I ndajmë burime natyrorë, janë kafshët një burim tingulli, dhe njerëzit. Në këtë mënyrë, ne organizojmë burimet e tingujve. Shohim cilët hynë në burimet natyrorë të tingujve. Kemi dallgët e detit, atë që përmendëm më parë. Era, në zhurmën e erës, kemi bubullimat. Po ashtu, kafshët. Në videon tonë, të gjuam zogjt, cicërimat e zogjve. Por kemi dhe kafshët të tjera si delet, qentë, macet, dhe mësuesja ju ka bashkalidhur një video ku ju mund të dëgjoni dhe tinguj të kafshëve të tjera. Po ashtu, kemi burime të cilat na vijnë nga njerëzit. Flasim tinguj që ne lëshojmë gjatë të folurit tonë. Këndojmë, keni dëgjuar këngë dhe muzikë, qajmë, po ashtu, u bien veglave muzikore. Pra, në këtë mënyrë, ne kuptua që burimet e tingujve I pas kemi në tre grupe. Natyrore, të cilat nuk varen nga ne, këto burime I quajmë natyrore, kafshët, edhe këto nuk varen nga ne, dhe njerëzit. Të gjitha ato çfarë mund të bëjnë njerëzit për të krijuar tinguj. Kalojmë në faqen tjetër, 89. Në mënyrën se si organizua, deri tani, ne pam se çfarë ishin burimet e tingujve dhe kush I prodhonte ato. Shohim faqen tonë. Kemi zogjt që hynë në grupin e kafshëve. Kemi makinat, që këto janë përsëri sende që prodhojnë tinguj dhe ndizen nga njerëzit, mos e harojmë këtë. Dallgët e detit, druvari që pret dru, një punëtor I cili punon me një mjet për të hapur asfaltin. Kemi erën, duartrokitjet, bubullimat, ujin kur hapim çezmën, çekiçin që godet gozhdën dhe trombën që I bie zotëria. Bota është një vend shumë I zhurmshëm. Si e kuptojmë këtë? Po të provoni në një moment, kudo që ju ndodheni, a mund të jeni në një qetësi të plot, të mos dëgjoni asnjë tingull? Është e pamundur. Kudo, në çdo mjedis që mund të ndodhemi, gjithmonë do të ketë tinguj. Është e vështirë të gjendet në një vend I qetë. Këtë mund ta provoni edhe kur jeni në klasë, edhe kur jeni në rrugë, edhe kur jeni në shtëpi, pra kudo që ju ndodheni. Përpiquni ndonjëherë të zbuloni një vend të qetë, paksa e vështirë. Vazhdojmë në faqen e radhës të librit. Plotëso fjalit me fjalët e më poshtme. Për të plotësuar këtë detyrë, tani e kemi më të lehtë. Pasi në mënyrën si organizuam më parë, zbuluam disa gjëra rreth tingujve dhe burimit të tingujve. Kemi disa fjalë të vendosura në një etiketë. Bubullimës, erës, qajnë, detit, bretkosat, duartrokasin, qentë, flasi, zogjtë, këndojmë. Këto janë disa tinguj. Si do t'i grupojmë ato si pas mënyrës që shprehe më parë. Plotësojmë si pas fjalëve që duen.
Disa tinguj janë natyror, si tingujt e. Cilët do të ishin tingujt natyror? Detit, autori ju ka ndihmuar duke ju dhënë shkronjat. Erës. Dhe bubullimës. Pra, tingujt natyror kishin të detit, të erës, bubullimës. Dhe ju veproni në të njëjtën mënyrë për të fshirë fjalët që përdorim në tekst. Vazhdojmë. B. Disa tinguj prodhohen nga kafshët si zogjtë. Pra kemi zogjtë. Vazhdojmë. Pretkosat. Dhe qentë. I heqim dhe në tabelën në krye të faqes. Vazhdojmë me C. Edhe ne mund të krijojmë tinguj, pra ishin tinguj që prodhoheshin nga njerëzit. Kur? Këndojmë. Flasim. Qajmë. Dhe duar trokasim. Pra, në këtë mënyrë, ne vendosëm të gjitha fjalët në vendet e duhura. Besoj e keni më të lehtë, pasi kemi organizuar më parë. Lexojmë që çdo tingull ka një burim. Burimi është vendi ose sendi prej nga vijnë në tingujt. Vëzhgo figurat në faqen 89. Kthehemi në faqen 89 dhe figurat që pam pak më parë dhe ju në librin tuaj, tani mund t'i dëgjoni dhe t'i zbuloni ato. Materialin e plot, ju do të ndishni në librin e digitalizuar dhe ne vazhdojmë më tej. Përsëri, cilat janë burimet e atyre tingujve? Dëgjua tingujt, keni parë figurat, tani përsëri ju mund të dëgjoni tinguj dhe të zbuloni burimet e tyre. Kjo është në formën e një loje. Mund të vazhdoni të ndiqni me radhë të gjithë tingujt dhe të zbuloni burimet e tyre. Besoj kjo ishte e qartë për ju dhe tani do ta keni shumë të lehtë për të zhvilluar një detyrë të pavarur vetë. Në shtëpinë tuaj ju mund të zbuloni disa tinguj dhe burimet e tyre nga pajisje shtëpiake apo mjetet të tjera. Gjithashtu mund të ndiqni një film vizatimor, ku mund të gjeni dhe të zbuloni përsëri tinguj dhe burimet tingujsh. Faleminderit.